Yo, përshëndetje shipë dhe mirë se ardhët tani në video për gaming. Mirë se ardhët shipë të në lojë në Roblox, ku na kena me e vjell shipë një mansion, një burë që ka shumë pasonit madhe, edhe atë pasonin, dhe me thonë s'ka kome që se shumë është të bëpare, edhe na shipë kena me e vjell. Dhe me thonë shipë që në doko të rib, Rob, Mr. Rich, mansion, atë shka që shtu. Kështu që shipë kena me im doko të shtëpia ati, edhe thjesht kena me vjell në doko të... Nuk e di atë dukata, senet e shpis, apo diçka që shtu shive, nuk e di. Shtu që tu është një person që nuk e di kjo qa përna pret. Hej, une jam Moxi, hajde shkajme dhe vjedhëm shtëpin e Rubit. Mr. Rich is at yoga class, is our chance to break in. Mr. Rich i pëthë të nështu bon shipe yoga, tash pëthë të shkua që ti me shkua dhe me vjedhë, dhe me thëna jo është in zonë. Kështu që shipe mos jo është ta in zonë, nam oke, okay, që shkërcej, ka sa furt, kështu. Do më thonë shipe mujna ka që kjo kontinire me kësy, që ku i morëm do pare, që do pare tjera. Oke, okay, që tu amuj me ypte që kja? Oke, okay, s'po mujsha. Më shpak se, që tu më duke t'poska? Oke. Okay. Do më thonë shipe që ta gjelë për ta ndukët duhet pa tjetër mi morë, se janë thjesht pare, që na për momentin e kena 35 dolar. Okej, okay. Edhe këtu. Okej, okay. Dhe me thonë shipet këshyrmi na ta shqysh me i brenda. Ajde hina pi qësaj deras. Oh no, dera koka e mbyllt. No. Mazi koka dera e mbyllt shipet duhet me pas në i mënyrë se qysh na me hy brenda. Ajde shkojna shipet o kula. Edhe mos kona i sen qëto. Po kë njeri kushon këtu? Hej, unë i du macat për thët, edhe unë i du macat. Okej, okay. Dhe me thonë pi... Oh, wow, let's go! Oh, oh. Sa shumë kërcej i kom. Dhe me thonë shipe edhe që tu po bojnë ka checkpointi. Qyre ku ku ka një qenë që tu atë hanë? Oh, oh, që shumë lejka, këshëne... Oh my god, no, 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 no. Oh, këshëne shipe. Këshyre qenë një vogël, një tro. Po dënë me më hongër. A, zonëm kapesh, zonëm kapesh. O, më ka kafshue, okej. Okay. Da me thonë shipe bot, bo, my god, e. Ta këshyre me shipe qysh me hy brenda shtëpis. Se kjo, okej, okay, koka dera e mbyllë qysh pëshijet. Se kjo personi shipe, ju e dini që këta parët, po i run. Nuk e di pse po i run, që tu më duket është dera për me hapa apo për me mbyll, nuk e di. Ti marrim na çeta parë çipe që po i shojmë këtu. Edhe ta shojmë, okay, po na thot që gjeta shipe me impit piti që kje vendi. Hajde. Find a watering can for this plant. Po duhet me gjet një shishe që e mujnësh me ujit lulën për me mujt lulja më rrit pastaj. Për me mujt lulja më rrit na duhet një shishe që i qet ujë. Hmm. Ku mundet a thu me pas na shishe që une muj me mush me uj. A ka që nej na i kun. Vetëm pak. Ti marron parët me qatru. Qëna që ne shqipe më son shtefshime. Edhe pse nuk e dija mundet që ne. Okej, okay. Qe shqipe. E kena marr. Edhe plus ku ka e mush me uj. Kështu që na ti marron me qëta parët. Hej qen. Apo tën me monger. Oh. Oh my god, sa i vogël, një tro, shumë i lezeqëm. Oke, okay, pe ujtë më shqipe. Edhe pastaj... Kjo po shëndrohet në një pëmë e modha, apo në një lisë. Që unë e tash muj me shku për pjetë. E tash po hinë e shqipe të shtëpia e këti rubit. Oh, where in now? Now let's find the vault. Kena i brenda po thët hajte tash e gjojna vaultin. Wall shipe është aty komon parët. Okej, okay. Shune shipe qëfar shtëpi pas ka kjo burë. Që ku Qyre ku po mu Qyre ku penzej ka qajin. Që tu penzej ka qajin shipe ky. Edhe pastaj po pi ka qaj, okej, okay? Që tu po na duka një qels. We need to find a cave for this lock. Na duhet një qels. Qelsi ta shojmë ku mundet mu kon. Mos mundet e që ke shpata mu kon? Jo. Që tu nalt? Jo. Apo muj ka mu hap dera këtua? Okej, okay, shikane shipe qëfar ka bon.
e preka qatë butonin, edhe thjesht, po mu i ke piqetu me kësuj poshtë. Wow! Dhe me thonë, na duhet në besej një qels, amo për me gjithë qelsin, duhet me ka përcuj në për këto sena, shipe. Kështu që, na shipe i na shumë prof i obit, kështu që, po shkojna edhe pe ka përcuj na... Qishtu, opa! Opa! No! Rosh, po, shipe! A mu ja pet me yp lart, po? Po, po mu isha me yp. A, besej se që ne kena me shku. O, oh, shikoni ku po na këshur kjo Mr. Richie. Mr. Richie po na shikon. Hey, Mr. Richie. Kina ardhme të vjell. A kina isen të vlefshme. Besej shipe se kjo ka shumë të vlefshme. Ok, që ke qa na bon? O, oh, ku po më qen? O, oh, më ka qu me një vend tjetër. Më ka qu shipe me një vend tjetër. Wow, po ma qenë mëllin si kur Super Mario që i ka këta farë obit. Ne, sa i s'ka obit, po, po menej që si gjëgjëz, ako, që si lojna. Okej, okay. Kja pas taj më qenë për pjetë. Kja më qenë për pjetë, edhe kja gjëllashtu. Ja ka një, opa, që tu nësh pak si shtira. O, oh. Na shta son dhe pa shtirë për mu. Okej, okay, shipe, duhet me pas kujdes në për qëta senin se mujnë mu... Opa! A peshe, dita! Munët mu këthy në vulkan edhe munët me djeg. Dhe me thonë, vesh që aja që aty push, po e ndroj ka formën që shenit oj, po që kja? Se këta tirat nuk po e ndrojnë formën. E... Po shkojna që nej. Pi marmi qëta parat me qatë rrug. Se ndoshta na japin shipe diçka të mirë në të ardhmen. Po hypëm qëtu lartë. Okej, okay, që ata partë si mora, po nosh, nejse. Të ksejna qështu për ma shpejt. Opa, okej. Okay. E tash kena mdukët me kësy, vëshpak. Aha, okej, okay, që ako ku ka veni tjetër. E tash ku bëna qënë? Oh, nobi tjetër. Okej, okay, shipe, tash me një ven tjetër në ka prunë. Aha, në ka prun shipet e veni, që une im kon qatë i nalt ma i rët, tash më ka prun qëtu. Që po duka, me shku e qëtu lartë edhe me prek qatë butonin e kuq. Qaj butoni kuq? Oke, okay, ma qeli një rrug për mi hin goj. Kjo goja ku na qënë nuk e di. Oke, okay, në ka shtim me një shpi tjetër. Nishi, dyshi, treshi. Oh my god, që ka në peshka qeni. Oke, okay, që kjo ko ka nishi. Kjo pëm duket si gjëgjëz, ha? Që tu ko ka dyshi. Qure peshka qeni, shipe. Edhe treshi besaj është që tu. Aha. Dhe më thonë, shipe, ko ka një gjëgjëz. Që nuk e dit ashtë cilën du të me prik. Aha, duhet mja shiku ftyrën se si e kanë. Vetëm pak. Nishi e pas ka ftyrën e me sytë gjelbërt. Dhe me thonë qështu. Dyshi e ka pas me sytë kuq. Edhe treshi më duket e... Treshi ka pas edhe kjo me sytë kuq. Dhe me thonë një ashtu dy kështu. Edhe kjo me sytë kuq. Edhe tash. Qaj bjen. Qaj kum në req. Tash më duket. Në ka hop dira, qka? Aha, që në ka hop dira, shipe. Opa, nuk bën me në prek që kjo laseri, që kjo shipe i zoti shpis i ka vendos, për mos me mujtune me vjall. Dhe me thonë që kjo shtëpia që na kukshmin ton, ku ka shipe shtëpia atyne, që ka në këtu në kohën e lasht. Që kanë qenë maherët. Opa, statujat. Kena arte piramidat. Okej. Okay. Up ma deran. We need to find a button to open this door. Duhet me gjithë një button, po thot për me hop këtë deran. Hmm. Bese që botoni është atë lartë, masi janë këta statujat e rëzume. Të me thonë, që... Mirë po, rruga shipe koka e vështirë. Nuk koka qash letë për me shku. Po, ta shojmë tash. Qëto është checkpointi.
Me na myt na qëtë preqetu, ti marr mi parët me qatë rrugë, pëse mi alon shqipe parët këti Mr. Richit, ha? Se këj bolë shqipe on shti pasur. Bolë on shti pasur këj. Hajde. Tash, nashta kome na bon tjetër kun, kome na qo këj farë për tali këtu. Hajde. Oke, okay, na ka qo, o, oh, na ka qo me një obi tjetër shqipe. Me një obi shumë të malë. Nuk e di shqipe këj... Ky personi, a është i gëzum që nai na të shkue me i opa. Që nai na shkue me i vjell ati. Okej. Okay. Jo, s'po du dogi. Pe qesëm shqipe që shtu ma mirë. Që besaj opa. Me pas kujdes. Opa, këto mytë për pak. A prekom checkpointin tjetër. Që të mdukët nuk bën me prek të ky zalli. Sepse na mbyt. Okej, okay, kena kalu shqipe shumë thjesht. Easy mode, easy does it. Wow. Që tu shqipe që ky personi koka duke humb. Nuk e di, mdo këto është tutut. Okej, okay, e kalova. Okej, okay, e kalova. Vesh pak, e tash kja mdo këtë që tu nuk të mbyt. Ajo, kja përshkoj ka të lartë, okej. Okay. Ok, shqipe. Atar fluturojna, let's go. Që të botone do të me prejkë për me shkua pet për pjet. Let's, opa, adhe njerë, oh, adhe njerë, no! Oh my god, pikun ka qitë vishpak, në që se mytë në umë qetë piqatin alta, po? Qe? Ok, dhe më thonë shqipe, po duka me pos kujdes. Po duka me pos kujdes, vishpak. Dhe më thonë adhe njerë. Opa, su në këmë bon. Problem, apet tash më qëtë për qëtë. Ta me thonë që tu ku ka pak si problem, shqipe. Na, do të apet me kësy poshtë. Se me bo me prek, shqipe, na checkpoint, checkpoint tjetër, me bo me prek, më qëtë tjetër kun. Wow, vësh pak. Vësh pak, shqipe, se që tu ku ka pak, ma e komplikume se sa me ndoni ju. Ose mui... Vesh pak, dhe më thonë... Okej... Okay. Elë njo... Okej, okay, shqipe... Ta është jena pak ma mirë... Edhe njerë, kena me kësy... Edhe super! Dhe më thonë, ta është kena bo mirë... Besoj shqipe se shumica e personave që tu lartë kanë humbë... Sepse me të vërtit po, shumë e shtirë shqipe kuka që kja... Mirë po ja dollëm disi... Tash po na qet. Opa, tash po na qet shqipe me një vend tjetër. Që na u knoqem shqipe tu i vjetë pare këti. Po duka më ullë të që ky. Hajde, let's go. Let's go. Click or tap the green buttons to change the tracks. Aha. Okej. Okay. Dhe me thonë drejt. Kjo, aha, okej. Okay. Po duka me ndryshu kohjen, ka me shku une. Se ka mundësi muj me shku në vdekje. Wow, let's go. Wow, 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 wow. A pet e klejnë anej. E pasta e klejnë ashtu. Pasta e klejnë ashtu. Wow. Sa porët. Them, but wow, Mr. Rich is literally living on a gold mine. Shikane shqipe kjoj personi sa dukat paska. Që kjoj Mr. Rich i shqipe. Dhe me thonë, Mr. Rich i shqipe ko ka shumë i pasër. Mr. Rich i ko ka shumë i pasër. Oh my god, ku më ra. Shpak. Oh my god, piku pëm qet. Oj, shqipe që piku pëm qet. Pi fillimit, pi këtu. Okej, okay, e shtuina shqipe videon, dhe sa mërina apet që to. Pune e kum prejk checkpointin. Unë shqipe e kum prejk checkpointin, nuk e di pse nuk më ka qitë prejk që to. Në ashta mos ka ndodh në e far glitchi. Sepse unë shqipe jam shumë i sigur që checkpointin e kum prejk. If crane breaks, step here to respawn. Vesh pak, what? Aha. Mos, aha, okej, okay, po duka shqipe të që kjo dukati me ypën, e?
E pasa ky Ducati. Oh my god, me pas që si Ducati njetër ale, let's go. Dua qipe me nejt e Ducati, kur të më rrinë për pjetë me kësy. Që besaj du qëtu pastaj. Oh, no! E shala më qëtë piqë aty. Ok. Po kësej në apet. Hajde! Apet smujta! Ok, kësa jere shqipe. Kësa jere shqipe kome pas shumë. Kujdes! E alla kome ypë, ok. Oh my god, kështu rap, apet. Apet kështu rap për pak. Kuku, qëfar shpite pas ka shqipe ky. Mirë. Ta është këta po ndryshen kohje më duke ta po. Vesh pak. Duke të në tash duhet me hypë të që kja. E kja pastaj përshkon lartë, okej. Pastaj që kja tjetra përshkon edhe ma lartë. Që kja përshkon edhe ma lartë. Pastaj që aj tjetra përshkon edhe ma lartë që kja këni. Kështu që në tash duhet. Vesh pak, no. No, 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 vesh pak, në është një problem. Okej, që tash mirë, tash jena mirë shqipe. Tash jena mirë, perfekt. Po jupim ashensorit. Edhe po shkojna. Po shkojna lartë. E, tash jena në shpim duket. Looks like we are in the living room, jena në dhomën e nejës. Okej, ma në fund shqipe. Ma në fund jena në dhomën e nejës të këti Mister të pasurit. Që është super i pasur. Shumë i pasur. Që ka një shtëpinë e famshme. Opa, mës shkel po thët. Okej, nuk e di. Që të shqipe është një x. Që bese kjo x i mos është për me gjithë në sen. Mirë po s'kena me qka me e hop grupën. Nuk kena lopat. We need to find a key for this lock. Duhet me gjithë një qels. Dera është e mbyllt. Këtu a ka në sen? Jo. Që tu s'po hapët. Mos do që ta me prejk, jo. A më i këni me dal, jo. Ta me thonë, dishka po duka me kërku e këtu. Mos do të najsen të frizi. Jo. Okej. What? Që tu besej do të me bon dishka. Oh! Po duka me kërcy për pjetë. Oh my god, ma mirë ke menja. Që, qelë si shqipe. Besej se që kjo qelë si tash është për me hopë qëto. Tash na hopë qëto. Okej. Oh, shikane fantazmi ato fluturu. Ndukët nuk bën fantazmat me na kopë. Sepse pas taj na hojnë. Fantazma, fantazma. Oh my god. Mjerë po une piki fantazmave. Tash nalot zjarë, okej. Që aty ku ka një rrug tash. Qëtu të ogjaku. Edhe përshkojna lartë. Wow. Pas ka një shpit madhe shqipe ky. Kena shkum në tavën tash. Me një vend. Pas taj të dhuma. Tash kena arë shqipe të dhuma në fillim që e mi konë. Mirë po kësoj here e kemi qelsin. Sepse na kena kësy qëtu. Ape kuptane. Dhe me thonë ku gja gotë o pas ka ndosh për një qels. Që tash e kam qelsin shqipe. Po qëfar është kësen? Mos është... Oh, dikush po më shikën. Mr. Richie po më shikën. Qaj pasuri. Be careful, Mr. Richie knows. Ki kujtes për thët, aj Mr. Richie e din që e nana këtu. Oh, Mr. Richie. T'luta ma bën vesh pak mula që tu, Mr. Richie. T'luta, Mr. Richie, sepse e kini uj shumë të mirë. T'luta. Okej, do t'me pas kujtes. Prej që ty ne. Laserave. Kena hopi dirën. Në ka opë dirën ka una tjetër. Mr. Richie shqipe e ka qitë një kamerë ta shpeti ku jena. Që tu, wow, shkën e qëfar shole. No! Oh my god. Kena orë shqipe në kanalizim. Amo një kanalizim e në gjyrë gjelbërt. Slim slide. Okej. Opa, po duka që tu më ullë në karik.
Haide te shike tjetra. Oh my god, shipe. Shikane. Juhu. Oh shit, inshallah nuk rëzona. Inshallah nuk rëzona. Oh my god, ku jem të shku? Oh, ku minuj? Ku minuj? Oh, jem të shku të poshtë. Wow. Oh my god, ku jem të rogë shtu mëre? Okej. On shtu e zvet slojmi, ky farui i gjelbërt. Okej. Ta shi jena qëtu mirë. Pa ina te kycivi, pe pojna checkpoint këtu. Opa, te marrë me qëta parët gjithashtu. Mas t'ja lojna shipe Mr. Richit, okej? Jump towards the block to grab it. Press jump again to climb it. Okej. Qështu po mu i kemu kop, okej. Shumë fort. Po mu i kemu kop qështu. Se për nërshë janë shumë nalt. Pastaj këto apet nuk bën mi prej këta që janë... Ajo, po bojnë këllë të kuqët mi prej. Unë e shipe që tu jem tut njëherë në fillim a manin men që thëshëm me bo mi prejk, mdo këtë thëshëm hupish që ta të kuqët. Amo nuk pas ka lidhje, se kam pe prejke. Wow. Okej. Ja marëm këtë parët. Qështu. Opa. Hyp mërë. Okej. Opa, që tu du të me pas kujdes. Që tu du të me pas kujdes. Okej. E tash? Opa. Huh, let's go, shive. E, tash apet shipena të koridori i Mr. Richit. Që aj shipe on shumë nervëz me neve që na. Okej, t'kina on shipe në kryet venit. Këtu ku është fillimi i shpis. Që tu që s'kena mujt diren me hop, do me thonë pijashtit. Okej. Po shkojna këtu lartë që besej shipe që tu brenda na duhet një qels. Që besej është qilësi krysur i këti venit. Që na do me thonë duhet me gjithë. Të këshume një herë që ta dyrët nuk po hopët. Kjes po hopët. Gjithashtu. Që ati ku ka një veni hapt, okej. A, Mr. Rich, këtë kena me ta vjetë këtë vendin, Mr. Rich. Se në me ti nuk për në ep njeve pare, e na po hekum. Ha, Mr. Richi? Që ne i kena me shku. Vesh pak, a pat që tu nëj... Mas pat nëj sen me prik? Që tu nëj sen piano? Copy what the piano score is playing. No, vesh pak, a bën edhe njëherë? Oke, duhet qipe me prejk, qysh e prejk, kaj pianon, hajte edhe njerë. Oh my god. No, tri herë për duka. No. Oke, vesh pak, që tu shipe du të pak ma shumë me menu. Oke, e parë është në regull. No, që tu në spedi, a bën edhe njëherë. Oke, edhe që kja mirë. Oh. Oh my god, oh vlo, what? Okej. Oh my god, sa shtirë shipe. Wow. Muj me thonë se shumë herë shipe. E kom shtu videon se s'kum dit pasha zotin. Woohoo. Okej. Oh, një lipër me skelet. No. Jo të mështi mrena. Një lipër. Oh my god, where are we? What is this scary place? Ku jemi kështu po thë qonsh kjo veni frikshëm. Me skeleta. Okej, po duka mu kapte që kjo si loj litari. Wow. Okej.
Qyre skeleti këto, rip. Rest in peace. Okej, okay, skeleti. Wow, okej. Pesaj shipe se, me pas kujdes, mës me rrët e kuj njërë vjollë se që është, sepse në mbyt. Ta mojmë checkpoint. Hajde, juhu! Okej. Okay. Mirë, super që to kena kalu. Ja marrim paret, mës t'ja lojna. Okej, okay, hajde. I se mora, shipe se papritaj me marrë, hiqës me marrë, për i nërë. Okej, okay, që ta të bardhët po u zhduken. Shtu që do t'me pas kujdes, sepse po u zhduken, shipe. Që shipa të... No, t'koma m'ka prek në fund. Okej, okay, kaluam. Oh, farteri. Ku e na të rokë shtu? Ta bojnë na checkpoint. We need to find a button. Okej, okay, do t'me gjitha pet një button, po thot. Wow. Se kum prej shipe se që kjo bion shka që i vështir. Apo mene ka që i gjat. Që tu duhet me prejk dish... Aha. Okej, okay, po shkon kjo lart. Qe butoni. Dhe na u hap dira. Mirë, po kemi disa sfida. Që nuk bën me na prejk. Këta farë spilcet, okej. Okay. Më thonë, 695 euro. O, oh, që shpo hej, kënë mas meje këta. Shikën e shipe, nuk bën më nëllë, se po nëllë, do me thonë të hejken. Okej. Okay. Wow, vlo. Qka me bon? No! A bën me ditë ka me shku? Unë e pesho që shi gjetat po më kalzën ka me shku? Aha. Aha, what? Okej. Okay. Dhe me thonë, për duka shipe me hec. Ka përna thot kje shi gjitha. Edhe pas taj mu nol, pak para se me ro pusht. Okej. Okay. Shumë mirë, tash pe kuptoj. Okej, okay, tash jem të kuptu shipe. Ah, super. Super. Ko gja e vështir që kjo kon. Ja marrëm që ta parët. Edhe pe prejk mi butonin. Muj me thonë se shumë i gjatë. Wow! Is there a money tree we could borrow up that we need a digger to move it? Onsht, shipe, onsht një pem që po... Që po bjen pare prej pemos. Oh my god, me pos një trale një që si pem. Oh, a mo po thot duhet me pos një lopat. Ndo këtë për me mujt me grëpua. Se di qa tha. Qe ku ku ka dira për me dal jasht. Vetëm pak, t'ja marrë që ta parët. Ajo, s'u po mujke këtu me hi. Do me thonë shipe nuk po mujsh na. Me bon kur gjon këtu. Se më kapi kja, do me thonë shipe vetëm me dol jasht. Kështu që e po dolëm shipe për të qaj veni ku është aty. Që të është dera qil. Do me thonë kena dol të u borri. Oh my god shipe. Kena dol të u borri këti. Do me thonë në fund të lojës me sa pesho unë shipe. Qenë qelë si kuq ku kuka. A mu qysh me mora qelë si në kuq nuk e di. Qeni kjarë, beat the monster truck crush to get the red key. Po thot, kalaj e sfidën po thot me këto, edhe e morrë shqilësën e kuq. Okej. Okay. Ajde tash, oh! Woohoo! Oh my god. Jo, jo, s'po bojnë ka first person, nuk po bojnë ka first... Oh! Oh no! No, s'kam shumë ku, oh my god, piku po më qëtë. No. Okej, okay, pe provojnë edhe njerë, shipe se qëtoj bona një gabim. Wow! Qfar vende. Duhet për 17 sekonda shipe me kalu. Për 17 sekonda nuk bën me bas një gabim. Edhe morëm qelsin e kuq. Qa qelsin e kuq? Let's go! Bema qelsin e kuq t'luta. Bema qelsin e kuq. Ha, hap ma derën. Shkojna shipe qëtu mas pari. Ajde. Qa përna jep? Mr. Rich has his own rocket, let's get on.
Qërë në Shqipe, qëfar kjarë i ka ky i pasur i Shqipe? Po thot, ajde shkojmë te raketa i këti Mr. Richie Shqipe. Qëka në qëfar raket ka? Bese kja raketa, na qënë neve lartë. Dhe me thonë, kretë në havo, apo bon tjetër shka, nuk e dim. Ta shkena me kuptu. Ajde t'hypum. Bye bye. Do me thon, ta shëm po astronaut. We are on the moon, I bet this is where Mr. Rich hides his vault key. Oh my god. Qëtu në hon, po thot qaj shipe Mr. Rich e ka fshit qelëse në vaultit. Do me thon, vault shipon është vendi ku ka pare shumë. E qëtu po thot te ka fshit qelëse. Në hon e po s'ka fshit qelëse. Kshirë në shipe tuk atje. Okej, na shipe kena orë në hon për me e mor qelsin. Okej. Dhe me thonë që tu kena me e mor qelsin, shipe. Wow, sa interesant. Inshallah nuk na del na jalen. Ajde. Ajde tja gjojna shipe qelsin. Sepse unë e përdu shipe qatë voltin. Unë e përdu qatë voltin me këshur se qka po man kuj aty. Oh! No, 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 no. Ta shojmë se qka po man. Po më thot me i që tu, po nuk po du shipe me hy. Se mos është naj kurth. Se pesaj 100% është kurth. O, me mor që ta talienave. Aha, oke, okay, që tu po du ka patjet e shipe me kësy. Aton Coca Conversi Collection. O, po du ka që shtu shipe me vrapu. Nuk po muj keme këthy kamerën. Po mu i ke me këthy kamerën kështu drejt, po përdu ka qështu me këshyrë. Okej, okay, banë edhe kështu. Nuk kanë që s'kom lujt najherë loja me qësi kamerë që kanë qenë 2D. Që me Super Mario s'disa herë kena lujt qësi loja. Ta shumë shipa po mu i na mja gjitë qelsin e voltit. Shumë jëmë kurios shipe me ditë se qka po mu i ka kytë e volti. Shumë përdu me ditë. Shumë po du me ditë qka po fshenë kjo aty. Po gjeni veni madhbe. Dhe me thonë, oh, qeni qelcë kukuka. Nuk e dion qelci. Look over there, the vault key. Qelci vaultit. Man fund, let's go. Qelci vaultit. Oh my god, qipe kena mor qelci në vaultit. Tash na këthën në tuk. Ndoshta. Yes, use the key on the big door over there. Shka përdore këtë qelsin, po thot të dira kërësore për para. Hajde shipe ta shojim. What the hell? Are you fucking kidding me? Oh my god, ton kjo ven. Oke, okay, ja vlen shipe me kalu edhe që ton. Me këshyri se qka ka në fund. Ja vlen shipe me kalu edhe që ton me këshur se qka konë në fund. Sepse shipe kena mërrejnë dhe që tu edhe mos me shku dhe në fund është gjuna. Është shumë gjuna. Te për gjuna. Oh! Ah, që tu përdu ka dyerë me këshur me njerë. Oh my god. Okej. Okay. Që tu po duka dyer shpejt. Ella që tu, mirë. Oh, që u bu mërë? Aha, s'po duka me prek në për këta gjallë për tatë, oh my god. Që si po është mëre? Ku është mëre mo e gjallë, ajo tjetra? Okej, okay. Të më thonë duhet që shtu me hec. Që shtu, që shtu, që shtu, që shtu, që shtu. Edhe që shto. Ok, super. Checkpoint. Meri parat. Oh, që kja njërë pink nuk është e mirë. Që kja shqip e njërë pink nuk është e mirë. Duhet me pos kujdes. Wow, që kjo obi ka qenë shumë i gjatë, a, shqipe, valla. Maj gjatë, sepse ata obit e tirë që i kum kalu. Mirë po besoj që ka dishka të madhe të volti.
Oh, sam ka tut. Oh my god. Ciao bon? Sam ka tut, se kum po që po vjen pinolti, qa e senja. Ok, ta shpesha. Qe volti? Qe shipe volti ku është atje për para meje? Qërë nësaj bukur? Oh my god, dukat! Mere ket dukatin po thot. 33 dukata. Let's go! Krejt po du mi mor. Krejt. 33 dukata po du krejt mi amor këti. Se une po du mu bon shumë i pasur. Une po du shipe mu bon shumë i pasur. Se qfar, qa kum sakrifikue, qa kum bon, duhet mu shpagu, mu pagu kja me diçka. Do me thonë t'ja morëm krejt. 33, oh my god. Oh my god, let's go. Let's go. Ok, për duka mu konë pak ma i shpete, që to se për mu i kanë me... Oh! Oh my god. Ok, e kaluam. Tash edhe që tu disa. Na ka një qipe vetëm edhe 12. Ok. Ja valla, i ke vendos këta kurthat, amo kur gjon nuk ke bon. Sepse ta ulon ti ka vendos që ketë mi mor dukatat. Opa, për pak jetu mruk. Të me thonë shipe edhe 6 dukata. Po mene cupa dukatit. Apo golda. Oh! 33, edhe njo. Shipe, what the hell, edhe një dukat, ku është mërë? Skosh, ooo, oh, që pik tu, pesho. Oh my god, që tu dikun. Qyre mërë nënën. We have set off the alarm, we need to find a way to escape. Shpar. Duhet me ik piktu po thot ma shpejt. Aha, okej. Okay. Duhet qipe tash mu këthy që nej. Duhet me ik sa ma shpejt. Oh my god, vlo. Qon shky ven me... Okej, okay, qështu? Qështu, pastaj qështu? Oh, për pak jetu n'kopqa, ja? Okej. Okay. Shpëtuva. Ha, su kime mno, liu, tash me raket, po iki piktu. Shipe, a ini gati me raket me iki. A jo, s'ko ka raket mërë? Më tëks, vesh pak, i pas na dy rrug, njën djath, njën të mojnë. We need to activate two buttons to open this door. Okej, okay, duhet shipe të dy vendet me i prik të butoni. Nda shipër me iki piktu. Dhe me thonë, njën që tu, njën ka una tjetër. E prekëm. Edhe këta una tjetër tjetërën. Okej. Okay. Pa asë një pikë problemit. Asë një pikë problemit. Hajde, a, kje pak ma e letë kuka. Kje kuka pak ma e letë sa e tjetëra. Hajde, shipe. Edhe tash besaj që me qëto mujna me ikë piktu. Ose mu këthujnë do shtë atje të vend e jonë. Ose me shkua lot dikun ma nalt, nuk e di. Ta shojmë se qka pëndohon. Me shpak se tash mdo këtë na unalt tash muzika di shka. Falni. Okej. Okay. Ku përna qënë mërë? Look at jet, we can use that to escape. Qyre po thot një avion ku kuka. Mujna qëtë avionin po thot me përdur për me ik piktu. Okej, okay, shipe. Hajde ikum. We need to open the hangar door before we can pilot the jet. Duhet po thot mas pari me hop derën. Para se me ik dhe me thonë në avion. Okej, okay, qeku ku ka dera. Ta shem shipe ku është butoni. Repeat the pattern just time to open this door. E kuqe. Kuqe. What? Ok, edhe një. Tën, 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 edhe një. Tën, tën,
tan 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 tan. Okay. Oh my god, sa u tuta njerë shipe. Njerë u tuta shumë, thashtë se mos përbëjnë gabim. Hajde po thotikum shipe. E kena në shipe këtë senën. Hao, shikane qëfar rrugë drejt shipe. Oh my god, shikane qëfar rrugë drejt. Tash më duket kena ikë për më duket mirë shto. Tash më kena ikë shipe. Më duket. Se di sigurt, po. Mos më të që unë tutë me vëzit, ajo. O, që kjo hajni? Kjo është hajni që e në konë bashkë. O, Mr. Richie! No, Mr. Richie! Këtë e me, këtë e me, duhet... Duhet qipe me i, oh my god! Duhet qipe me shku të dhuma e emergjensës. Edhe me kë... O! O, no, në sam përë. Ok, të me thonë, shqipe të të me shku me hop dire në emergjensës. Ok, një asin një kësia. Ok. Ku është për me hop dire në? E tash? Me kësia? Let's go! Woohoo! Let's go! Drejt e nuj! Now we survive, swim to shore and let's explore the new mansion. Oh my god, që ku mëra o shipe? Ku mëra me një vend, ketë me një ishull tjetër, ajde po thot shkojmë e këshurim qatë mansionin që aty, do me thot një shpi të rej, shkojmë ta këshurim që është po thot. Mosëm të thysi që kjo është mansion i jem tash. Edhe pare ku mbon pëllot. Aaaa, fundi lojas shipe. Fundi lojas! No! On është fundi lojës shqipe. Oh my god. Pasha zote shqipe mi kalzu drejt se kom besu u. Se që kjo obi është ka që gjatë. Valla që kjo obi shumë i gjatë u konë. Shumë ekstrem. Kje nuk e di ku na qënë. Po besaj shqipe na qënë diku me lujt pa lidhje. Ha. Po na këthen. Okej. Po na këthen shqipe. Me një ven, me lujt, me marë pjesë, me bo kolekt. Këtu që shqipe kaq ka qenë fundi i kësaj, një fund shumë i lezeqim shqipe, një luj shumë i mirë. Unë valla, se ku më prit mas pari që është qështu, mirë po si do qëfë shumë i mirë shqipe ka qenë. Like, comment, subscribe, edhe më sarën e shqipe me post një ditë mirë. Juroj zoti, edhe mirë po shqipe.